ku dënohet më shumë të njëri. Se është zërë me a gjithë kulmin, kur të prek njërin moral. Më kuptan të mi. Ma zorti, që është, që s'ta falë kanuni hec, a s'ta falë astradita shqiptare hec, të morali me bëmë. Atëherë me kanun, kjo ka ndryshë motra jemë. Me kanun, a jarani mjallë që kanë thonë, ose mja marë ka bëmë aki. Ja kanë marë grunë njerin në shpe, tjetëri. Për në bazë të kanunit, thëtë ku shkon pshalloki, shkon gjoki. Njerëzit që në matë kuptushën lugajën, për që është e kanunit? E respektojnë ma shumë. Më në mëjë me të sonë, 100 asa ma shumë dhe vetë. Më në ndojë se, me në vërtet, nuk ka pas alara si kom bashku. Se, ata i binë sanë, për më ndojë, tash, kërkesa e me tërgjëve, kur ta kohëm, mi bashku ata është mdoke dhe pa natyrshme. Na e qëllë me kanën, kur thejë në buka skapët më. E në dy njerës, kur binë së mburo, e nuk ka këshë mërë. 5 minuti, kur bjedhë së mburo, ti në nështu është një regullë tjetër. Qovë se mburë është pishmur 9 minuti, ti, e ki pak kompleks më këfi masë. Këto regula, të cilat sot e kësaj dite përdoren nga pleqnarët shqiptar, ndonse jo në mas të madhe, janë pikrisht nga kanuni lek dugagjinit. Në thelb, kanuni përmbledh ligje, regula, zakonet të shqiptarve të Shqipërisë së Veriut në rjedhën e disa qindra vjeqarve. Emri lek dugagjinit vazhdon të përmendet, e përmendja emri të ti ka të bëj pikrisht me kanunin. Ky fenomen homerik e ka legendarizuar emrin e Lek Dugagjinit duke kthyer atë në një mit të vërtet. Pavarësisht rjetës komplekse të aleancave dhe polemikave që shënuan trashëgiminë e Lek Dugagjinit, ndikimi i tij qëndrueshëm vazhdon përmes kanunit shqiptar. Pra, sot ai mbahet mend jo vetëm për manovrat e tij strategjike, por edhe si ruajtës i kodit të lashtë të nderit. Angazhimi Lek Dugagjinit për respektimin e parimeve të kanunit ka të kaluar kohën, duke lënë gjurm të pashlyeshme në strukturën kulturore të Shqipërisë. Ma vonë, duke pasë rreziku i perandorisë osmane është shumë i madh, Dugagjinit u lidhen me Skënderbeun e përkrahen Skënderbeun, bile sipas kronistëve të kohës Leka, Lek Dugagjini ose Leka i tret, ishte ai që dhe kumtoj lajmin e vdekjes e Skënderbeut dhe filloj gjamen e vajtimit, gjë që të regon se këta ishin penduar për qëndrimin që kishin pasur jo konsekuent, jo parimor në krahasim me Skënderbeun dhe tani e tutje Lek Dugagjini bëhet në një farë mënyre deri në vdekin e ti, thash se vdes në vitin 1481, trashëgimtarja asaj rrugë që kishte trasu Skënderbeun. Ndoshta pikrisht ky është edhe ai momenti kur tradita gojore janë vesh mandena edhe këtë kodin, respektivisht kanunin e që e mba në emrin e tit Lek Dugagjinit, për arsye se në një farë mënyre ai është trashëgimtar në kuptimin e personalitetit që mbetet, në, jo në kuptimin biologjik se djali i Skënderbeut, Gjoni kishte migruar më nënën atje, ndërsa Leka kishte qëndruar këtu, prandej ndoshta është një përpjekje për ta vazhduar jetën shoqërore, është si da ishte tronditur nga vdekja Skënderbeut, dhe në këto rrethana të një tronditje të tillë sociale, kur pushtimi turki qëndron të afër, kur rezistenca shqiptare kishte shtjerur, atëhere regullimi i këtyre mardhenjeve dhe ruajtja e një regulli juridik në mesin e shqiptarve, natyrisht që i bje në supe Lekës dhe besoj që këtu e ka burimin edhe fakti që tradita gojore këtë të drejtë zakonore e lidh me emrin e Lek Dugagjinit.
Ndërsa kanuni mban peshën e emrit të Lek Dugagjinit, është thelpsore të pranohet se provat historike nuk ja atribojnë përfundimisht autorsin atij. Pavarësisht lidhjes kulturore dhe historike mes Lek Dugagjinit dhe kanunit, origjina këtij kodi të lashtë mbetet ende një mister. Studiuesit dhe historianët vazhdojnë të debatojnë mbi autorsin dhe zhvillimin e vërtet të kanunit, duke e njohur atë si një produkt kolektiv të formuar nga tradita shekullore shqiptare. Megjithatë, emri i Lek Dugagjinit është bërë i pandashëm nga kanuni, duke simbolizuar mishrimin e parimeve të tij dhe ndikimin e qëndrueshëm të një kodi që i ka rezistuar kohës. Një lutëm, ne nuk kemi dëshmi e para që ai që ne thot sot i themi kanoni i Lek Dugagjinit i kodifikuar në fillim i botuar pjesë-pjesë në kornicën e fajk në Albanien e fajk bej kornicës mandej pjesë-pjesë në hyllin e dritës dhe mandej si botim e veçan pasëdjekës nga Shqifan Gjeshovi 1933. Pra ai që kemi ndorat atë përmbledhje me rregulla të maleve që vetë Gjeçovi ka quajtur si kanuni i Lek Dugagjinit. Pse ka peshë? Kjo ishte një traditë e ruajtur mes malësorve që respektohej. Por ne nuk kemi dëshmi që është kruajtur nga vetë Leka. Nuk ka burimi së këtë nuk ka bërë Leka. Nuk kemi dëshmi që mund tjetë ndikuar ndoshta nga zakoniku i Car Dushanit i 1329. Kuptem një se para këtire principatet shqiptarve gjithë arbe ishe në pushtimin sërt, një 100 vjetë. Ama, vetë trashigimia, vetë respektimi tire regullave, strikte, ku as perandoria venetika, as shteti venedikut, dhe as perandoria osmane mrapa, nuk arriti tua impononte ligjet e tyre, si për shembull, ne kemi statutet e Drishtit, të Shkodrës, të Lezhës, të detalizuara, të trashë si biçim kushtetuese, ku rregullon këto marrëdhëniet ekonomike, sociale, politike, martesore etj., penale pas e po. Por këto rregulla që në vijë erori shumë afër këtyre malësorëve nuk vlenë, se këta nuk i respektonin. Pra kishin diçka të tyre këta. Kjo është këtu merr peshë që e drejtë zakonore shqiptare. E ruajtur, por jo e shkruar. Ne nuk kemi dokumente të shkruara se kështa ka qenë kështu. Gjithsesi, një e vërtet e pakundështuar, pavarësisht nëse ishte Lek Dugagjini, ai që e shkroi, apo ai që e mblodhi dhe kodifikoi, rënjët e tij janë shumë të vjetra. Pasi aty gjenden elemente edhe më të vjetra që ka disa nënshtresa, të cilat e quajnë shumë shekuj përpara, madje deri në antikitet. Betime si për qiell e dhe, për këtë gur, për këtë pesh, për këtë buk, shprehin besime mitologjike. Natyrisht, kur të flasim për familjen e Dugagjinve, me një domosdoshmëri të quajmë kësisoj, na shkon mendja të kanuni i Lek Dugagjinit që është një produkt, është një monument i një tradite zakonore, shqiptare, i veçantë jo vetëm të shqiptarët, por në mbar traditën ligjdhënëse të Evropës. Pra, kanuni i Lekës është i lidhur me Lek Dugagjinin, edhe pse në vertikalen historike kanuni nuk është produkt i aty për atyshëm i Lek Dugagjinit, por është një produkt i cili përmban në vete shtresat të vazhdushme të periudhave të caktuara historike, të cilat në periudhën mesjetare përcjellen në mënyrën gojore prej brezit në brez. Pra, shiquar nga aspekti kronologjik, edhe pse kanuni lidhet me emrin e Lek Dugagjinit, pra në shekullin e 15, studius të ndryshëm, njëri ndërta edhe një japonez, Yamamoto, i cili është marrë në mënyrë kritike me studimin e kanunit, po të nësën faktin se
kanuni në vete përmban edhe elementet e natyres homerike, do më thonë, e shtyen shumë ma afer në periudhen ilire, po ashtu edhe një studiuse tjetër, Edith Durham, e potencën fillin e të drejtës zakonore ose kanunit që nga periudha e bronzit, respektivisht e hekurit që i bje gjysme mi vjeqarit të par para erës son, pikrisht për faktin se në kanun përmbajnë edhe elemente të natyres pagane, dhe më thonë para krishtere, si që është nderi, besa, ose fjale e dhenë, mandena, gjaku, elementet të tjera, kështu që shumica e studiuzve e kanë parasysh këtë element dhe pajtohen me faktin se kanuni është shumë shtresor në vetë vete. Edhe ma avon, pas pranimit të religioneve monoteiste, respektivisht krishterimit, elementet totemike ose para krishtere mbesin në kanun dhe adoptohen në pajtim me rrethanat e kohës. Thelbi kanunit e lek duke e gjinit janë fjalet e urta, që u ruajten dhe u pasoruan brez pas brezi për gati 6 shekuj. Kanuni, pa dëshim që është i rancishëm, shumë i rancishëm, se diçka është një krimtari në besoj populore, po shumë original dhe komtare shqiptarve. Po pik dëshimje në mendoj se në basë se vetë kom lexuar dikur, o shumë original dhe në ky kanun nuk mundesh me në analogji me asnjë kanun me gjithë bashkë afer me kanunin tonë. Kanuni i Lek Dugagjinit ka mendime që në kohën e ti o zbatu mirë, po kanuni o shumë ai vjetër se që o shkru me thonë në kohën e Lekës, po në kohën e ti ka fillu me u zbatu. Kanuni Lek Dugagjinit ka përfshir Shqiprinë veriore, e kuptohet që edhe të na është aktual pra edhe në trevat edhe të Kosovës. Ato janë përquar gojarisht nga brezin e brez. Legjit e kanunit kanë shërbyer me shekuj si mënyra vetme e sjelljes shoqërore dhe veçqeverisjes në Shqiprinë e veriut. Kanuni përbëhet nga 12 libra, që përfshin fusha të ndryshme të jetës në kolektivitet, ku hyn besimi, prona, gjaku, ndëshkimi. Në te janë përmbledhur normat juridike të marrëdhënieve shoqërore të malësorëve. Dhe më thonë, kryesisht ka të bëjë fillimisht me malësorë, si kanë regulu ata çështjet e përditshme juridike, si që prona, drejta civile, e shumë çështje tjera që janë kodifikume në këtë kanon. Ky kanon është spaku për Lek Dugagjinit dhe deri më sot. Në këtë kanon, krahas aty në akteve juridike për me cila regulohet jeta e shqiptarëve në atë kohë, ky kanon ka disa vlera që në të jonë tepër të marë rancishme që ndo një rol i specifikojnë ose flasin për to përshkak se është një mendim përgjësi kur flitet për kanonin është si diçka e keqe, anakronike, po ky kanon ka lind me sjet. Po në te ka dhe vlera tjarë zakonshme kur flitet për besën, mikpritjen, do raporte si regulon familje, për autoritetin familje, shu që janë vlera tjarë zakonshme krasë aty në akteve juridike cilat regulojnë problemet ndryshme të pronave. Edhe shumë original që është e vërtet. Kodifikimi i parë dhe i plot i lëndës zakonore u botua për herë të parë në 1933 në Shkodër, vepër postmortem nga Stefan Gjeqovi, i vrarë në vitin 1929, që e mblodhi kryesisht në viset e mirëdites dhe rrethinat e saj. Kur e bëri kodifikimin, në Shqipë po flasim, Gjeqovi kjo na del në më shumë në pa, por ka përpjekje më të hershme për ta kodifikuar këtë. Pra, përpjekjen e parë, këtë kodifikimit e kanë bërë Perëndria Osmane. Perëndria Osmane, të kuptojmë në nga mesi i shekullit 19, filloi të reformohet. Pra filloi të absorboje ligje profilit perëndimor. Edhe i duheshin ligjet e profilit perëndimor. Mirë po, këta ligje nuk ishin adapt me një pjesë teritorisë që është hapësira këtyre malësive shqiptare që
ata kufit e principatës, i përkthejmë në kufit të Sanxhaqeve, apo mirë më thoni të vilejtit të Shkodrës. Dhe ata çfarë bërë? Bën ata që quhet bën kanuni Gjibali. Pra Gjibali ishte kanuni për malësorët. Dhe bën një komision për me pa reformën ligjore a dhe adat në këtë pjesë të teritorit. Dhe kuptuan që ligjet e shëriatit nuk mund dhe përtonim dhe ata nuk i bindeshin ligjeve të shëriatit. E tjerë, prandaj, bon përpjek e të gjenë modele të parafrimit a kemi shtonë, dhe kjo ka pas ndikim të madhë. Një segment shumë rëndësishëm të kanoni që neve na intereson ma shumë si mas me një është kjo. Përveç e të regullon raportet e kishës, familjes, kufive të tokave, pronave, tregtis, plaçkës, e tjera, tjera, dhe shumë segmente tjera. Kanoni i Lek Duajinit është përkthyer në disa gjuhë të huaja. E, tash sa i përket kanunit është ndoshta interesante të flitet për faktin se ai përbën një lloj monumenti të kulturës, monumenti të veçantë të kulturës tradicionale shqiptare, për arsye se aty janë të përmbledhura të gjitha sferat e jetës, duke filluar nga kisha, mandena nga ekonomia, nga familja, nga fjala e nderit, nga prona, janë të përcaktuara në mënyrë konkrete. Kanuni i Lek Duajinit në formën çfarë ne njohim, për arsye se thash në vertikalen historike, e ka një lloj kontinuiteti shumë të hershëm që nga periudha ilire pa dyshim përmban shtresime të ndryshme, mirë po këto ne çfarë e njohim në bazë të ati kodifikimi që ka bërë Shtjefen Gjeqovi, një prithë shqiptar i cili ka përmbledhur në për zonat të ndryshme traditën gojore dhe në formën e shkruar, kanuni për herën e parë është botuar në vitin 1933 në Shkodër nga shtypshkronja franceskane, postmortum, do më thonë 4 vite pas djekjes e Shtjefin Gjeqovit, për arsye se pikrisht për shkak të veprimtarisat vetare, Shtjefin Gjeqovi vritet në vitin 1929 të ura e Krajkut në Gjakov nga regjimi serbi asaj kohe, i cili ishte në djenit e veprimtarisë ti patriotike. Pra, në këtë form, kanuni ka zgjuar interesim të madh të studiuzve, përveç në gjuhën shqipe, është publikuar edhe në disa gjuhë botërore, në anglisht, në italisht, në gjermanisht, në spanjolisht, edhe në serbisht është botuar. Kanuni përmban 12 libra, 24 krer, 199 nene dhe 1263 paragraf. Secili kapitull trajton çështje që mund të klasifikohen nga e drejta private tek ajo familjare e deri tek e drejta penale dhe civile. Në mënyrë precize, në këtë përmbajtje, janë të përshkruara elementet të shumta të natyres juridike, të natyres ekonomike, të natyres drejtës familjare e kështu më radhë. Natyrisht, ky kanon ose ky element ose kjo produkti traditës historisë shqiptare mund të shikohet nga këndvështrimi historik, nga këndvështrimi juridik, nga ekonomik i të drejtës familjare e kështu me radhë, por është interesant ndoshta të cekim faktin se përmban elemente të cilat jonë specifike për shqiptarët e ato elemente jonë se ai edhe pse në një periudhë të caktuar ka marrë konotacion negativ si diçka i prapambetur, si diçka që nuk përkon me normat moderne, për kohën ishte i domosdoshëm, prandaj nuk duhet shqyquar vetëm në kontekstin negativ si që është bërë në historiografin e kaluar, por kanunin e vete përmban edhe elemente, për shembul është interesant derisa në Europë dhe në vendet të tjera ishte në fuqi
po mendoj ishin në fuqi ligjet të cilat shkaktonin dalime racore etjera etjera, kanuni thot se të gjithë njerëzit si i miri, si i keqi, po flas me fjalorin e kanunit, e ka fjalën në kuptimin vizuel, pra, si i miri, si i keqi, si i bardhi, si i ziu, si i madhi, si i vogli, e kanë çmimin e njëjtë, e kanë vlerën e njëjtë, pra nuk bën dallime në këtë aspekt. Në kulturën tradicionale shqiptare, gjakmarja ose hakmarja është detyrimi shoqëror për të vrarë një shkelës nderi ose një antar të familjes së tyre për të shpëtuar nderin e dikujt. Kjo praktik përgjithsisht shihet si në përputhje me kanunin e lek dugagjinit. Shumë rëndësishëm është ai që themin ne hakmarja apo më mirë më thon gjakmarja. Ky është segmenti më intrigues që i ka shtjellë shumë studiuës të merren me këtë punë. Këtu është shumë brutale. Këtë kujton rregullat kanonore të civilizimeve të vjetër 2-3000 vjet të shkruara për shemb, kemi kod Hammurabit, ku aty është shumë brutal. Vret të vrasin, plagos plagosit, ja nxjerrin syrin dikujt, ta nxjerrin syrin. Ja prend veshin, ta prend veshin, është me dhunë, brutalitet të madh. Dhe te kanuni i shqiptarëve, kjo punë është sankcionuar ashpër. Vret duhet të vrasin. Nuk ka, gjaku nuk kupet, gjaku nuk bëhet ujë. Dhe kjo është shumë brutale. Dhe sa ma shumë të ngjitesh në mbalsy, brutaliteti është më i madh. Dhe nëse ne i referohemi statistikave, rezulton që ka fundi i perandrisës më në dekadat e fundit të shekullit 19 edhe të fillimit 20-s më ndej, numri i vrasjeve për punë nderi, për të vu nderi në vënd, apo për të marrë hakun si sankcionon kanunja, numri i vrasjeve në Sanxhakun e Shkodrës shkon gati 1/5, që i bjen dhe me thana gati 1/5 deri në qerek, vritë 20 e ri, malsor, mes vete, vetëm për çështjen deri. Ndërsa, në teritorin e sotshëm të Kosovës, ku është krajina etnografike temi e rafshë dugagjinit, duke marrë prafërsisht këtë pelgun, Prizren, Ravec, Gjakov, Istok, Pej, me Malsi, Rugov, ke zona për marim si rafshi dugagjinit, numri vrasjeve në vjet shkon të rreth 600. Pra është një shifër shumë e madhe. Për një vjet, vritishin për që është nderi, gjakmarje, incidenteve, të medgjeve, ku ta diunet, vadave të ujtë, të fymjeve, banaliteteve, po ishim shumë vrasje. Dhe, për në këtë periud, një përëndria Osmani kështë bërë përpjekje në disa zona më njugore, si ka Dibra, Mati, Luma, kështë bërë përpjekje të krijoj komisione duke influencuar klerikët vendor me autoritet, për të arritur një pajtim mes banorve që të ulin, të zbusin një farforme këta regla, të ulin pak, këta vrasës ishin uvrisin njerëzit për një lavgoje. Me ligjit e ti, kanuni arriti të mbjeton të jo vetëm në shekuj të pushtimit turk, por edhe të ushtrojë si e drejt paralele me ligjet e perandurisë osmane. Pra, diçka është për të studiuar, edhe une nuk e sho ashtu që me ikë pe ti kanuni, s'duhet me folë për kanun. Kanuni është i kohës, po tash ka dhe vlera që jo në dhe të mira, dhe më thonë të besës, shumë një specifikume, më ndaj të respektit, mikpritjes. Po fatkesisht, sot për disa o negative, e kema këtu ollë, edhe pse është sot e 600 vjetë maharet, në jetë për ditëshme dhe sot, dhe më thonë, është aktual, kur ka shumë probleme, edhe nuk zidhet për me zhjith të gjore, që mendojnë që o zidhë drejt, e kema sot e për ditë. Thojnë, këtë punë e kry me kanonë, më thonë, është aktual edhe sot e gjithë ditën. Jo shumë, po në rastet caktume, kur palet ka një problem edhe nuk zidhen problemet si pas tyre mënirë drejtë. Unë mendoj që kanuni ka lind, lidhet me lek dugagjinin, po ka lind si rezultat i pushtimit mirave qartë shqiptarve. Për shkak se çdo pushtus i ka pas rregullat e veta të qeverisjes. Edhe shpesh nuk jo kanë përputhje me mentalitetin e traditën e atij vendit, atëherë ka lind kanuni. Qysh me zgjidh problemet jashtë sundusit, jashtë pushtusit.
Kështu që i kanë bërë këto rregulla juridike që shihet edhe sot e kësaj dite përmendën. Shumë çka e rregullojmë këto me kanon, ato me kanon. Kështu që për mua është diçka me vlerë, është e kohës. Edhe ka edhe gjëra të mira që mund të studiohen. Në studiohen në ndej në Japoni kanë bërë studime për kanonin, do të thonë. Jam amator nëse zgaboj një studius shumë i njohur. Në anën tjetër, edhe në aspektin gjinor, për shembull, ja jep një farë rëndësie gruas edhe erun të sadu që në një farë mënyre futja islamit e vendosin e radhë të dytë grun në kanon gruaja kishte një lloj trajtimi të veçantë, po thuaja jo të barabart me burin, por natyrisht e kishte një pozit të veçant për faktin se ajo në një farë mënyre ishte pjesë përbërse e ati konceptit familjar që e kishte krijuar shoqëria mesjetare, por edhe në periudhën më vonë, mandena mund të flasim edhe për karakterin ekonomik që dhe kishte caktu vlerën, mënyrën e rojtjes pronës e elementet të tjera. Ndoshta kanuni është kritiku më stepërmi për faktin e hakmarjes ose gjakmarjes, që është një element i cili i vihet në barë kanunit, mirë po me qenë se në periudhën e krimit të kanunit mungonin elementet tjera ekzekutive të shtetit, atëherë bara e hakmarjes i bje individit personit, gjë që natyrisht mandena i fakturohet kanunit, por në fakt një gjë e tillë ndodh për mungesë të institucioneve shtetërore të cilat do ta kishin kry këtë detyrë të burgosurin, ta burgosin ose t'ja japin dënimin, me mungesë të tyre mandej kanuni e ban në rafshin individual, bara i bje familjes. Madje këtu devijon pak edhe nga ajo e drejta, për arsye se sipas të drejtës ligjeve, dhe më thonë, të aprovuara në kuptimin institucional, vetëm dorasi është përgjegjës për veprën që ka bërë. Mirë po, kanuni të i kalon këtë edhe me vrasje në këtë rast nuk tentohet të vihet drejtësia në vend, po ma tepër bartet elementin e rafshin moral. Pse? Për arsye se edhe nëse nuk vritet ai që e ka kry aktin, për ndjeket dikush i familjes, zakonisht mashkulli më i mirë, më i fortë, në mënyrë që t'i shkaktohet dhimbje. Pra, këtu në këtë rast nuk është fjala që drejtësia të vihet në vend, por më tepër karakteri moral etik që ta marrim hakun. Në kanun ekziston edhe neni i veçantë për martesë, konkretisht për krijim familje. Dhe kjo është ajo që është kritiku më tepër në kuptimin negativ, por elementet tjera janë shumë interesante që thash edhe studiusi të huaj, për shembull, përcakton një element në mënyrë të detajuar martesën, për shembull, ditën e dasmës, se përcakton se si duhet të renditen, është një protokoll i veçantë, krushqit, kush duhet të hyjë pari, si duhet të jenë të renditur, mandena kur duhet të qitet pushk në rastin e martesës, kështu me radhë, ose krushqit që vinë varsisht nga afërsia familjare, që ka duhet të sjellin me veti, qida është sasia atyre dhuratave, ushqimeve që duhet të sjellin. Pra është shumë interesant në aspektin protokolar sa në detalje i përcakton këto elemente. A ka pasur një epokë historike gjatë së cilës kanuni Lek-Dukagjinit, një kod i rëndësishëm kulturor dhe juridik në historinë shqiptare, kur ka qenë indaluar? Kanuni është ndalë vetëm në periudhën, pra vetë dhuna me dhunë dalet. Pra ato që s'kisha rritur të bëjnë kleriket katolikë në përmes misionarve të ditur, stërholuar, të Venedikut apo të Napolit apo të Papas, për më të themi, në për të malësi. Ato që s'ka rritur të bënte me shpad, me heko,
dhe me kuran dorë, me metu dytë, arriti të boje vetëm regjimi Enver Hoxhës. Si arriti Enver Hoxha? Arriti me një brutalitet papar të shekullit, të gjysmës të ditë të shekullit 20. Sepse ai, nëse kanoni thoshte, ke vra të vrasin, ai, Enver Hoxha, komisari i partisë punës Shqipërisë, sekretari i parë si i thanët, jo solli këta ligje brutale, jo të vret, pse ke vra, pa i ta internonte, jo familjen e ngusht, pa pak ma gjërë, në kampet për qëndrimit, kam të ndisë të ti, me 10 vite, 20 vite mos ma shumë, në par kazamatet e jugut Shqipnis, a par edhe këtë harin mushkonje, e ti thosht e dilë vraje më ndi tjetërin. Kështu për një kohë u qetësuan gjakrat, ndonë se pat një përpjekje mas tranzicionit të kthehet gjakmarrja, por jemi për masa, pra ki regjim këtu ka pas një efekt. Ai brutalitet i madh i e ka ndalë, kjo është personale që them, në këtë segment pak e ka ndalë, thjesht e ka ndalë. Megjithse origjina e tij mbetet e mbuluar në antikitet dhe autorësia e tij, një temë e debatit të vazhdueshëm, kanuni ka të kaluar sferat e kohës. Ai qëndron si një dëshmi e qëndrueshmërisë dhe traditës së kulturës. Emri Lek Dukagjinit, i thurur në pëlhurën e kanunit, jehon ndër shekuj dhe duket se është i gatshëm të qëndrojë edhe për shumë shekuj të tjerë.